Receta turke që zhduko rudhat dhe e mban fytyrën si porcelan. Shumë gra në moshën 40 vjeçare duhet të përballen me rudhat e para. Nëse rudhat tuaja shqetësojnë dhe jeni duke kërkuar për t'i parandaluar ato, ju keni mundësi. Hapi par i mbrojtjes kundër rudhave është parandalimi duke qëndruar larg diellit. Provoni mënyrat natyrale për të hequr qafe rudhat e thella të lëkurës. Trajtimet mund të kërkojnë pak përpjekje, por ju do të kurseni para. Gjimnastika e fortë e fytyrës është shumë e efektshme dhe do të tonifikoj dhe ngrej lëkurën e qafës. Ushtrimet për gushën e varur do të ndihmojnë në shtrëngimin e indeve dhe lëkurën e lirshme për gjatë nofullës. Kjo do t'ju jap një fytyrë të mpretë. Trajtimi me masazhet jogas do të shtrëngojë dhe zvogëlojë lëkurën e rudhosur për një fytyrë më të hollë dhe pa rudha. Trajtimi i fytyrës me akupresurës mund të bëhet në formatin e plot të heqjes së fytyrës ose si tërheqje e vogël organike e fytyrës. Terapia e trajtimit të fytyrës praktikohet me majën e gishtave për të nxitur qarkullimin e gjakut. Trajtimet e palestrës së fytyrave janë të shkëlqyera për të minimizuar dhe zbehur vijat e thella dhe rrudhat në ball. Masazhet e bëra në ball do të zbehin me shpejtësi rrudhat, duke e bërë kështu një person të duket vite më të rinj se mosha e tyre aktuale.